Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ këtu në ekranin e kanalit 7. Njihemi me titujt kryesor të lajmeve. Nis në gjithë vendin mësimi alternuar, nxënësit kundërshtojnë procesin e mësimit në distancë, është i paqartë, ka edhe mungesë të internetit. Fondi monetar sugjeron qeverisë të krijojë rezerva për përballimin e krizës së pandemisë, kritika për mungesën e transparencës me rindërtimin. Opozita fajson Ediramën për dështimin e radhës me çështjen e negociatave, bëri ndryshime të njanshme në kushtetutë për kodin zgjedhor. Vijoj më gjerësisht me zhvillimet kryesore për ditën e sotme. Këtë të hënë nisi mësimi alternuar. Gjimnazistët shprehen kundër kësaj metode me pretendimin se nuk arrin të marrin dijet. Ata konsiderojnë të gabuar vendimin e marrë nga autoritetet, ndërkohë Ministria e Arsimit sqaron se skenarët do të ndryshojnë në varësi të situatës epidemiologjike në çdo shkollë. Nga kjo e martë, në shkolla ka nisur zbatimi i mësimit të kombinuar mes prezencës fizike dhe procesit online. Klasa e parë deri në të pestë, si dhe matura, janë të përjashtuar nga mësimi në distancë, ndërsa klasat e tjera do të zhvillojnë orë virtuale 2 javë në muaj. Por një pjesë e nxënësve shprehen se preferojnë të zhvillojnë procesin në bankat e shkollës, pasi orët online nuk kanë qenë efikase për ta. Procesi do zhvillohet do ndahen në java tek nga java çifte dhe 2 ditë do jenë online dhe 3 ditë shkollë ose e kundërta. Jo se nuk e mbështes, thjesht do më pëlqente më shumë që të isha në shkollë fizikisht. Është ngarkes më tepër. Ngatrohesh pak a shumë se çfarë ditët duhet ta bësh online ose në shkollë. Jam pro mësimin në shkollë, për arsye sepse mësimet i kemi, mund të mësojmë më mirë, më të qarta se sa në online mësimin. Mësimin online ne kemi provuar edhe vjet në klasën e 9, edhe nuk është se ka qenë ndonjë mësim që kishte benefite të mëdha për ne, nuk është se ishte shumë edhe i pëlqyeshëm. Nga ana tjetër, mësimi i alternuar nuk do të sjellë ndryshime në planin mësimor. Nuk ka ndryshime të planit mësimor, nuk ka ndryshime të orarit mësimor dhe nuk ka ndryshime të ngarkesës së mësuesve. Ky skenar është i ndryshueshëm sipas dinamikës së pandemisë dhe situatës epidemiologjike në secilën shkollë specifike. Nëse ka shkolla për shembull, të cilat nuk kanë raste specifike të mësuesve me Covid apo të nxënësve me Covid dhe këtu i referohem shkollave në zona malore, fshatra, qytete më të vogla etj. Ata mund të vazhdojnë edhe me skenarin 1, mësim ball për ball. Pra jo të gjithë shkollat do të kenë mësim të kombinuar. Ndërkaj që mbetet e hapur mundësia e zgjedhjes për prindrit që preferojnë që fëmijët e tyre ta kryejnë mësimin vetëm në distancë për arsye të justifikuara shëndetësore. Edhe nxënësit në rrethe kanë kundërshtuar mësimin në distancë. Ata ankohen për mungesë të internetit dhe paqartësi gjatë shpjegimeve, të cilat jepen përmes programeve kompjuterike. Zhvillimi i mësimit alternuar me prani fizike në shkolla dhe online i ka çorientuar nxënësit. Në Durrës fëmijët e shkollës 9 vjeçare Kushtrimi i Lirisë kundërshtojnë orët në distancë, pasi nuk arrin të kuptojnë asgjë. Mësimi online është i vështirë për shumë veta dhe jo i përshtatshëm për disa. Për mua personalisht domethënë më mirë shkolla sepse mësoj më shumë. Edhe pse online mësuesit domethënë përpiqen shumë që të bëjnë pamundur, po prapë se prapë nuk është njësoj si tjesh që kërësh në tabel. Por ka dhe nxënës që pranojnë se kanë frikë nga situata e pandemisë se për pasoj, preferojnë të ndjekin shkollën nga shtëpia, kur mësuesit rezultojnë të infektuar. Në jam klasa 7-a, dhe të klasa jo mungojnë shumë sus në do një herë, dhe nuk e dim që mungojnë. Që në thejnë ka munguar të nuk ka korona dhe kaqë. Edhe në shkollat e Vlorës nxënësit shprehen kundër mësimit online pasi jo të gjithë kanë internet në shtëpi. Bëjmë vetëm 3 orë, ose zakonisht, edhe bëjmë një gjysmore është 1 orë. Unë mendoj që ta bëjmë fizikisht se kuptojmë më mirë mësimin. Po disa në klasa nuk kanë internet në shtëpi, nuk kanë kompjutera. Edhe nuk mund të zhvillojnë dot mësimin online. Dhe jam turni 3. Dhe turni 3. Po. Je në klasën e 8. Mendimin tim në shkollë se sa online. Në Korçë fushkruajnë nxënësit ndajnë të njëjtin qendrim, ndërsa janë pro zhvillimit të mësimit në klasa.
Gjatorve të fundit janë regjistruar 832 raste të reja me koronavirus, nga afro 2200 teste të kryra në dy strukturat laboratorike. Ndërkohë, 12 qytetare kanë humbur betejën me sëmundjen në spitalet COVID. Deri më tani, 506 pacientë janë të hospitalizuar në këto struktura shëndetësore, 39 prej tyre në terapi intensive, ndërsa 11 të tjerë të intubuar. COVID-4 i hapur ditën në hënë do të trajtoj pacientët që janë drejt shërimit. Drejtori i urgjencës kombëtare, Skënder Brathaj, bëri të ditur se në rast të përkejsimit të situatës, skenari i 5 është hapja spitaleve rajonale, a i Shkodrës, Elbasanit dhe Vlorës. Autoritetet po marrin masa për të shtuar komunikimin mes pacientëve të infektuar dhe familjarëve të tyre. Në pavionit do të ketë koordinator të posaçëm të pajisur me tableta, me të cilët të sëmurë do të flasin orare të caktuara me të afërmit. Në një kohë kur 5 pacientë janë vetvrarë në spitalet COVID brenda pak muajsh, edhe për shkak të gjendjes së rënduar psikologjike dhe izolimit, autoritetet shëndetësore kanë parë të udhës shtimin e koordinatorëve dhe tabletave të posaçme, që të mundësohet komunikimi mes të sëmurëve dhe familjarëve. Të vendosim disa tableta me numrat e telefonit përkatës, me internetin, në mënyrë që të paktën edhe nëse pacientët apo familjarët tuaj nuk duan të komunikojnë, ju mund të shihni nëpërmjet gjithë koordinatorëve tanë që kemi si koordinatorët me pacientin dhe janë figura të reja për profesionistë të rinj që kemi çuar në këto spitale. Këtë është më së normale që në këto kushte të situatës epidemisë që na ka diktuar edhe një mënyrë të re të po themi të komunikimit me familjarët e pacientëve. Gjatë një takimi me familjarët e të sëmurëve në spitalin infektiv, ministrja Manastiliu dhe shefja e këtij spitali Najada Çomo sqaruan se komunikimi do të bëhet vetëm me mjekun që trajton në rastin respektiv. Me të drejtë familja kërkon informacion për njeriu në vetë shtruar. Është zgjidhur që në momentin që shtrohen personat mbas një triazhi prej 3-4 orësh, mjeku i rojes informon familjarin për situatën që ndodhet i afërmit tyre. Njëherë në 24 orë mjeku informon familjen për gjendjen shëndetësore. Pas kërkesave të familjarëve u vendos që në oraret 9 deri në 11 dhe 16 deri në orën 17 do të lejohen ndërgimet e sendeve personale në pikën e informacionit dhe familjarët do të informohen më tepër për gjendjen e të shtruarve. Fondi monetar i sugjeron qeverisë shqiptare të marrë masa për krijimin e rezervave me qëllim përballimin e efekteve të pandemisë. Në raportin e fundit me nota kritike, FMN kërkon që të bëhet transparencë me rindërtimin. Fondi monetar ndërkombëtar ka publikuar një raport me nota shqetësuese sa i përket situatës ekonomike në Shqipëri. Në raport, FMN i tërheq vëmendjen qeverisë që të tregohet më e kujdesshme me shpenzimet dhe duhet të marrë masa për të patur rezerva në rast se pandemia i përkeqëson efektet e saj. Në këto kushte, institucioni financiar ndërkombëtar e vë theksin tek eliminimi i shpenzimeve, që nuk konsiderohen prioritare në mënyrë që qeveria të krijojë rezervat e nevojshme. Ka pasiguri të konsiderueshme dhe rreziqe të shtuara që mund të ndikojnë në rimëkëmbjen e parashikuar për 2021-2022. Në këtë kontekst, drejtori theksuan rëndësinë e planifikimit të fondeve rezervë për ngjarje të paparashikuara dhe rekomanduan që autoritetet jenë të gatshme të marrin masa të mëtejshme për të ruajtur stabilitetin makroekonomik dhe financiar. Një pandemi më e rëndë do të përkeqësonte parashikimin ekonomik të Shqipërisë përmes një turizmi më të dobët, remitancave, kërkesës së jashtme, investimeve të huaja direkte, si dhe do të sillte kushte më të shtrënguara financimi. Por FMN ndalet edhe tek procesi i rindërtimit. Në buxhetin e vitit të ardhshëm, përveç parashikimit të fundit për rindërtimin, nuk ka një tabelë shoqëruese me projektet që do të financohen. Drejtorët e bordit ekzekutiv u kërkuan autoriteteve të përfshijnë sa më parë në procedurat e kontrollit normal të menaxhimit të fondeve publike masat e jashtëzakonshme që janë marrë gjatë emergjencës. Po ashtu fondi kërkoi që një kontroll i përshtatshëm të ushtrohet edhe për fondet e rindërtimit. Shqipëria përfitoi 190 milion euro ndihmë nga FMN për të përballuar dy goditje nga tërmeti dhe pandemia. FMN parashikon se situata mund të përmirësohet ndjeshëm në rast të daljes së vaksinës, por nëse ky proces do të vonoj, qeveria duhet të marrë masa për menaxhim më të mirë të financave publike.
Lideri opozitës Lulzim Basha ka reaguar pas publikimit të raportit të fondit monetar ndërkombëtar për situatën e krijuar në Shqipëri si pasojë e pandemisë së koronavirusit. Në një postim në rrjetet sociale, Basha ka theksuar se fondi monetar ndërkombëtar tregoi se Shqipëria është ndër vendet që ofrojnë ndihmën më të vogël ekonomike për qytetarët në situatën e pandemisë së koronavirusit. Raporti konfirmon atë që ne i kemi kërkuar qeverisë Rama për muaj me radhë, të japë më shumë ndihmë financiare familjeve shqiptare. Ka shkruar kryetari i PD-s Lulzim Basha. Në takimin e tij të radhës, lideri demokrat Lulzim Basha ishte me një çift pensionistësh. Duke marrë shkas nga situata e pandemisë në vend, ai bëri apel që të moshuarit të shtojnë kujdesin. Ndërkohë ka kritikuar sërish qeverinë se nuk po bën detyrën e saj për kujdesin ndaj njerëzve. Kryetari Partisë Demokratike Lulzim Basha u ka bërë apel qytetarëve të respektojnë çdo mas për të mbrojtur nga koronavirusi, pasi qeveria nuk po kujdeset për njerëzit. Kritika ndaj qeverisë Basha i artikuloi gjatë një takimi me Lina dhe Robert Martinin, dy pensionistë që jetojnë në kryeqytet. Gjendja e spitaleve po shikoni se si është. Mjekët janë të shtëruar, të zaruar, edhe fizikisht, edhe mendërisht. Infermierët po kështu. Kosto ilaçeve është e papërballueshme, kështu që duhet të bëj gjithçka. Gjithçka, jo. Do mbrojmë me parandalu. Basha ka akuzuar qeverinë se i ka lënë qytetarët pas një ndihmë financiare. Fesari tregon ku po i çon. Apo ja çon pensionistët dhe jo. Ja. Apo i çon ndihmë për ata që kanë mbetur në punë? Jo. Apo i çon për të rimbursuar ilaçet? Jo. Apo ja çon mjekëve, infermierëve? Jo. Spitaleve? Jo. Ku po i çon lekët? Pa tregon fesari. Pes veta mbushin thesin edhe në kohë pandemie. Gjithëherë me gishtin gojë. Kjo është e pafaqshme. Në shtator, Partia Demokratike propozoi që pensionistët të marrin 2000 lekë çdo muaj për të përballuar kostot që janë rritur gjatë pandemisë. Për opozitën, përgjegjës për dështimin e radhës me hapjen e negociatave është Edi Rama. Duke u referuar qëndrimit refuzues të Gjermanisë, ish ministrja e integrimit Klajda Gjosha thotë se shkaku bën ndryshimet e njëanshme kushtetuese për reformën zgjedhore. Arsyeja kryesore mos zhvillimit të konferencës së parë ndërqeveritare që zyrtarizon hapjen e negociatave të Shqipërisë për antarësim në Bashkimin Evropian, për opozitën mbeten ndryshimet kushtetuese për kodin e ri elektoral. Qëndrimi përforcohet edhe pas deklaratës së kancelares Angela Merkel se ajo nuk do të ndodhë deri në fund të vitit, kur përfundon edhe presidenca gjermane. Fjalinë e shkurtër të kancelares në rastin e Shqipërisë, çështja është pak më ndryshe, ish-ministrja e integrimit Klajda Gjosha e lexon. Ka kushte të cilat nuk janë plotësuar për Gjermaninë, reforma zgjedhore në vetvete ka qenë kushti i parë, që pa një reformë zgjedhore konsensuale, mes të gjitha palëve, do të jetë e vështirë që Shqipëria të ecë përpara me procesin e negociatave. Fakti që zoti Rama ka vazhduar me procedurat e tjera pa e pritur Komisionin e Venecias, në fakt është një kashillik. Ndaj dhe vetë BE-ja është shumë e prirur të dëgjojë njërë zërin e Komisionit Venecias, opinionin e tyre përfundimtar dhe më pas të kuptojnë nëse vendimet e qeverisë shqiptare ka qënë të drejta apo jo. Si provë për Gjermaninë që tani më nga vendi për hapjes e negociatave, është rreshtuar me shtetet skeptike si Franca, Holanda dhe Danimarka, për Klajda Gjoshën janë zgjedhjet e 25 prillit. Zgjedhjet gjithmonë kanë qenë pjesë e kriterëve të Bashkimit Evropian. Për Shqipërinë është hera parë që kthehet në kusht. Do t'i lihet kohë për të parë në mënyrën se si do t'implementohet kodi i ri zgjedhor dhe duke qenë kusht ose do të plotësohet ose ndryshe Shqipëria nuk mund të avancojë në këtë proces. Për opozitën, të gjitha qëndrimet që vijnë nga Bashkimi Evropian janë për një ndarje të Shqipërisë nga Maqedonia e Veriut nga tryeza e përbashkët e konferencës ndërqeveritare. Ajo që unë lexoj edhe nga gjua evropiane është që të 15 kushte të vendosura Shqipërisë përkthehen në një kusht vetëm, që është largimi i kësaj qeverie dhe mbyllja e kapitullit bashkëpunimin me zotin Rama. Ish gjyqtari i kolegjit të posaçëm të apelimit Luan Daci u dënua sot me 6 muaj burg. Ai u gjet fajtor për falsifikim dokumentesh, ndërsa gjykata e posaçme antikorrupsion konvertoi dënimin me 12 muaj shërbim prove. Gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka dënuar me 6 muaj burg ish gjyqtarin Luan Daci, duke u bërë kështu zyrtari i parë i lartë që kjo gjykatë dënon. Në seancën e zhvilluar para ditën e kësaj të martë, gjyqtari Sander Simoni e ka dënuar me 6 muaj burg, dënimi i cili konvertohet me 12 muaj shërbim prove, edhe pse prokuroria e posaçme kërkoi 1 vit burg për Dacin.
Gjykata ka cilësuar fajtorish gjyqtarin duke argumentuar se përmes deklarimit të Rema i ka mundur të bëhet pjesë e kolegjit të posaçëm të apelimit. Togat e Zeza urdhëruan që Daci të mos e kryej dënimin në burg, por të mbajë kontakte me shërbimin e provës. Ai po ashtu nuk duhet të ketë lidhje me persona të inkriminuar. Në përfundim të seancës, ish gjyqtari tha se ky vendim do të apelohet, duke shtuar se në jetën e tij nuk ka falsifikuar asnjë dokument. E njëta deklarat erdhi edhe nga avokati mbrojtës. Vendimi është i gabuar, vetë vendimi ishte kontradiktor, sepse praktikisht në vendim në arsyetim u than faktet cilat janë të ndryshme, përfshi të famshëm protokoll të avokatit popullit, i cili është bërë disa javë pasi është bërë aplikimi nga mbrojtën nga anë jonë. Mendojmë se nuk kemi përpara një dokumenti, ky është një precedent shumë i rrezikshëm, nuk është vetëm çështje Luanit, sepse i hap rrugë një praktike shumë të keqe në raport me praktikën për falsifikimin e dokumentacionit në Shqipëri. Më herët SPAK akuzoi Luan Dacin për falsifikim dokumentesh në momentin që aplikoi për të bërë pjesë e trupës së KPA-s. Në dokumentacionin e paraqitur në atë kohë, ai fshehu faktin se në vitin 1997 ishte shkarkuar nga KLD-ja për shkelje të ligjit dhe paaftësi. Gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka liruar nga burgu Arben Carën, bashkëshortin e gjyqtares Mimoza Margjeka, të cilët u akuzuan për korrupsion lidhur me lirimin e një të burgosuri. Gjykata e posaçme ka ndryshuar masën e Carës nga arrest me burg në arrest shtëpie. Gjyqtarja dhe bashkëshorti akuzohen se kanë marrë 6.000 euro për ndryshimin e masës së sigurisë për Orion Balin, i cili është në burg për trafik klandestinësh, ndërsa në qeli janë lënë Orion dhe Nejton Bali si dhe sekseri Claudio Zhilla. Dy vëllezër kanë rënë në pranga pas hetimeve për grabitje në një argjendarie në Tiranë. Policia gjeti në shtëpinë e tyre prova të shumta, madje edhe një sasi kokainë. Vëllezrit akuzohen se vodhën bijuteri me vlerë 8 milion lek. Dy vëllezër janë arrestuar nga policia e Tiranës pasi kishin grabitur në një argjendari bijuteri me vlerë 8 milion lek. Në pranga kanë rënë Arlind dhe Arvid Spahia. Autorët mësohet se ishin me precedent të mëparshëm penal në fushën e vjedhjes, ndërkohë që gjatë kontrollit në banesën e tyre u gjet edhe një sasi kokaine. Sipas uniformave blu, dy vëllezërit në rrugën Muhammed Gjollesha vodhën një argjendari dhe më pas u larguan me një automjet tip Benz. Mësohet se vëllezërit Spahia ishin dënuar më herët në Itali për vjedhje. Gjatë kontrollit të banesës, policia gjeti një sasi me lëndë narkotike, si edhe disa sende me vlerë të dyshuara të vjedhura. Dyshohet gjithashtu se dy vëllezërit kishin kryer edhe disa vjedhje të tjera në Tiranë, për të cilat policia po vijon hetimet. Gjykata e posaçme nisi gjykimin ndaj Blendi Tetës, i cili është vënë nën akuzë për vrasjen e ish policit Santiago Malko. Ndaj Tetës rëndojnë dy akuza, ajo e vrasjes me paramendim, kryer në bashkëpunim, si dhe grupi të strukturuar kriminal. Për vrasjen e Malkos akuzohen edhe 8 persona të tjerë të shpallur në kërkim, të cilët janë identifikuar pas dëshmisë së dhënë nga Blendi Teta. Ndërkohë gjykata ka ndarë çështjen për 8 të akuzuarit dhe ka nisur gjykimin fillimisht vetëm për Tetën. Një 43 vjeçar nga Lezhë u plagos nga bashkëfshatari i tij teksa po çonte fëmijët në shkollë. Prumat rrezikuan edhe të miturit, ndërsa Hil Gjini tashmë është jashtë rrezikut. Policia arrestoi autorin, i cili ishte në konflikt me 43 vjeçarin për çështje pronësie. Një 43 vjeçar u plagos në sy të fëmijëve të tij, ndërsa u rrezikua seriozisht edhe jeta e të miturve. Ngjarja ndodhi në mëngjes në fshatin Balldre të Lezhës, ku Hil Gjini u qëllua me dy plumba në këmp nga bashkëfshatari i tij, Gjergj Gjini, 69 vjeç. 43 vjeçari po dilte nga banesa së bashku me fëmijët, të cilët do t'i përcillte për në shkollë. Pas plagosjes, 69 vjeçari u largua me shpejtësi nga vendngjarja, ndërsa Hil Gjini u fut në makinë së bashku me fëmijët dhe bashkëshorten deri në momentin e mbërritjes së policisë. Ai u transportua me urgjencë drejt spitalit të Lezhës, ku mësohet se është e jashtë rrezikut për jetën. Pas disa orësh ndjekjeje, uniformat blu arrestuan 69 vjeçarin, si dhe sekuestruan armën tip pushk që u përdor nga i moshuari. Shkak dyshohet se u bë një konflikt pronësie mes autorit dhe të plagosurit.
Komisioni i Sigurisë ka rrëzuar dekretin e presidentit Ilir Meta për kthimin në kuvend të ligjit për policinë e shtetit. Një ligj i cili veç kritikave të kreut të shtetit për superkompetenca që i jepeshin policisë, u kritikua edhe për rolin e saj në procesin zgjedhor. Ndryshime këto që në fakt ishin propozuar nga opozita e bashkuar gjatë mbledhjeve të këshillit politik. I vetmi deputet që votoi pro dekretit të Metës ishte Myslym Urrizi. Tashmë dekreti i presidentit do të kaloj edhe te Komisioni Ligjeve dhe më pas në kuvend për të rivotuar. Një dhjetori shënon ditën ndërkombëtare kundër HIV/AIDS, një sëmundje që mund të trajtohet nëse zbulohet në kohë. Për këtë arsye, mjekët kërkojnë që njerëzit të bëjnë më shumë kujdes në marrjen e masave parandaluese. Të infektuarit me sëmundjen e HIV/AIDS ndihen të paragjykuar nga shoqëria. Këtë rrëfen edhe personi intervistuar nga Vision Plus, i cili tregon se ka fshehur sëmundjen për shkak të diskriminimit. Unë që ka marrë vesh me për këtë lloj diagnoze, këtë lloj sëmundje, e ka marrë vesh në 2018. Edhe jam shkruar në spital, po unë se u kam dithuar, asë në shoqëri, asë në gjemë, këtë di vetëm unë. Po, të një paragjykime, dira punë që këtu në Shqipëri janë paragjykime, edhe së mund të tasim pare me gojë, të mejtë. Në ditën ndërkombëtare kundër sëmundjeve seksualisht të transmetueshme, mjekët vënë theksin në rëndësinë e parandalimit nga infektimi. Në spitalin infektiv gjatë këtij viti janë trajtuar rreth 80 pacientë, ndërto një fëmijë i cili e ka marrë sëmundjen nga nëna. Pacientët trajtohen me terapi antiretrovirale që ofrohet nga klinika ambulatore, e cila pavarësisht pandemisë, pavarësisht që shërbimi i sëmundjeve infektive është kthyer komplet në një spital COVID, qendra ambulatore ka vazhduar aktivitetin edhe gjatë gjithë kësaj periude. Si pas ekspertëve të shëndetësis, SIDA është vdekje prurse nëse nuk zbulohet dhe trajtohet në kohë. Ndërsa për personat e infektuar, mbi vendosja e virusit SARS-CoV-2 sjell pasoja më të rënda për ta. Pa tjetër që ka humbje jetë, ky numër është më i ulët si vjet, kemi 8 raste që kanë humbur jetën. Një nga këto raste ka qenë një rast me bashkinfekcion, pra ka vdekur nga COVID-i, gjë që tregon që edhe ky grup popullate është e prekshme ndaj infeksionit nga COVID-i. Pra mesazhi është që sa më herët diagnoza, aq më herët fillohet terapia dhe aq më e suksesshme është ajo. Numri i personave të prekur nga HIV/AIDS të raportuar në spital është më i ulët krahasuar një vit më parë. Zonja dhe zotërinj, kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Mirupafshim.